Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Jeni me edicionin e lajmeve Flash. Në vazhdim ju njohim për më të rejat nga vendi dhe rajoni. Rreth orës 19:00 të ditës së djeshme ka ndruar jetë Tiriu 24 vjeçar Xheladin Maliqi nga fshati Rahovic në një aksident tragjik. Me rasin e vdekjes së të ndjerit ka shprehur ngushëllime dhe kryetari i komunës sonë, zotri Shqipri Marifi, përmes rrjetit të tij social. Ai në emër të administratës komunale ka shprehur ngushëllime të përzemërta për familjen Maliqi. Xheladini do të mbetet për jetë mes nesh, ka shkruar kryetari Arifi. Njoftohen miqt, familjarët, shokët se i ndjeri Xheladin Maliqi nga fshati Rahovic do të varroset sot më datë 15-8 në mërkur me namazin e akshamit në xhamin e parë të fshatit Rahovic. Në emër të stafit të portalit presheva.com u shprehim ngushëllimet të sinqerta familjes Maliqi si dhe gjithë qytetarëve të komunës së Preshevës. Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, Ragmi Mustafa, ka pritur në selin e partisë sekretarin politik të ambasadës së SBA-ve në Beograd, Adam Shik, si dhe Denish Ibishbegovic, sekretari lartë politik. Në takim u bisedua për çështjet aktuale politike me theks të veçantë për dialogun Kosovë-Serbi, që po hyn në fazën finale të arritjes së marrëveshjes, ku kryetari Mustafa theksoi rëndësinë e zgjidhjes së statusit politik të shqiptarëve në Luginë të Preshevës, që do të mundësonte bashkimin e Luginës me Republikën e Kosovës. Kryetari i komunës së Preshevës, Shqipri Marifi, në një intervistë për Kohën ditore, debatin aktual për bashkimin e Luginës së Preshevës me Kosovën e cilëson kaotik. A i thot se Lugina duhet të trajtohet në negociata, por se jo të dëmtoj Kosovën. Si pas ti është mirë që kjo çështje po futet në agjendë, por se kërkon maturi në deklarimet e politikanve shkaku i të papriturave që mund të ketë procesi i fazës finale të negociatave ndërmjet Kosovës se Serbisë. A i cilëson pozitën e shqiptarve në Luginë diskriminuese teksa Serbinë e Miloševićit dhe të Vučićit i konsideron të njëjta në teren. Arifi kërkon që Lugina ta ketë një përfaqësues të saj në negociatat e Brukselit, jo si kusht, por si standard demokratik, dhe kërkon shumë angazhim dhe ndim nga Kosova e Shqipëria. Kryetari Arifi e cilëson veten optimist realist, ndërkaq beson në seriozitetin e idesë së promotorit të bashkimit të Luginës me Kosovën. Kryebashkiaku i Leskovcit, Goran Cvetanović, tha se është e pamundur që Medvegja t'i bashkohet Kosovës. Si pas ti, bashkimi kësaj komune me Kosovën është misioni pamundur, me që 90% e banorve që jetojnë në të i përkasin populatës serbe, ndërsa shqiptarët janë vetëm numra në listën e votuesve, por nuk jetojnë aty. Jemi dëshmitarë se me rastin e votimit dhe të cikleve zgjedhore një numër i madh shqiptarësh vjen nga Kosova për të votuar e pastaj një vit të tërë, ose deri në ciklin tjetër të zgjedhjeve nuk shfaqet, është shprehur Cvetanović. Si citohet të ketë thënë ai, zënja në goje Medvegjës në kontekstin e korrigjimit të kufirit përbën atak në integritetin dhe sovranitetin e Serbisë. Nga kjo prall nuk do të ketë gjë, ka thënë Cvetanović. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion lajmash. Për më shumë informacione, mund të na vizitoni në portalin ton presheva.com, si dhe në kanalin ton në YouTube. Deri në edicionin e radhës, mirëmbeçje.